Mirëmëngjes, Ider Kat. Qa mendimi ke për modelin e flogëve? Rrëp të shpinë sa së më harë kari fare. Aksidentet janë pjesë të jetës. Në aksident mund të shkosh në sëmës, edhe mund të shpëtosh. Edhe do qaj gjithë jetë për ty pasaj. Pse ti, si ti. Vetëm ta kisha ra o njerat, të gjithë më kanë thamë se nuk e rafe kur e kam parë në televizor. Po një grush të ndë dhe të bindë më ta. Po Frozen i ka motor? A të motrën ku ta ketë se nga griu nga lekët? Mirëmëngjes, unë e pash filxhanin dhe shoh që ai më tradh toka, po çiçi rop. Kaq, asgjë tjetër. Ky vetëm këtë pash. Vetëm kjo gjë më interesonte në gjithë filxhanin. Luani nuk shoqërohet asnjëherë në kope. Gjithmonë ecë vetëm, rri vetëm, nuk kuloret. Nuk nxjerr ai zë. Rri shumë i hesh. Nuk mendojm që kam qenë kurrë. Lasi kare mu zemra, u jam smur vet, ma qarit të dhe ju vet be. Isha martume, edhe me thot një shoqe i mi thot, ua, thot sa burre dhe mire keti, por une dhe ta marrë ty sa, që e merë, e marrë. Di vese të qatë djenë, 24 orë slet të rishtu brenda. Rrugat që ndyrë. E ta kam thënë, mos u bo armike se t'kam lënë vetë, se t'ka askej se vetë qurra vitë është një orë ndejtë.